Arestohet me urdhër të SPAK kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta, ish presidenti dhe ish kryetari i kuvendit, akuzohet për disa vepra penale që përfshin korrupsionin, pastrimin e parave dhe fshehjen e pasurisë. Ilir Meta u arestua nga agentët e Byros Kombëtare të Hetimit dhe policia në hyrje të Tiranës, teksa po kthehej në makinën e tij nga Kosova. Një video e siguruar nga TV Klan tregon sa i nxirret me forcë nga mjeti i tij ku ishte pasagjer. Lideri Demokrat Sali Berisha thotë se arrestimi i Metës është persekutim politik dhe deklaron se ka patur përpjekje edhe për eliminim të tij fizik. Edhe ish bashkëshortja Monika Kryemadhi dhe Partia e Lirisë e quajnë persekutim politik. SPAK zbard akuzat nda ishë deputetit socialiste Jurgis Qyrbja i arestuar një dit më parë në Durrës. Ai akuzohet se u ka dhënë informacione që përbëjnë sekret hetimor grupeve kriminale dhe ka përfituar prej tyre vota në zgjedhje. Kryeministri Rama thot se për rritjen e pensioneve nevojiten 500 milion euro dhe paralemroi personat dhe bizneset që shmangin pagesën e kontributeve se autoritetet do të sillen njësoj si me ata që nuk paguanin energjinë. Qeveria italiane miraton sot një dekret që synon të heqë pagesat për zbatimin e marrëveshjes me Shqipërinë për emigrantët e jashtëlishëm. Komisioni Europian thot se për këtë çështje Italia duhet bazohet edhe tek parimet e Unionit. Ndëroi jetë në moshën 83 vjeçare Fethullah Gülen, i konsideruar si armiku politik numër 1 i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Për shkak të luftës së ashpër politike mes tyre, Gülen jetonte prej çerek shekulli në Shtetet e Bashkuara.